European Union itself. Ka të bëjë me vetë bashkimin evropian, por edhe një herë. Nuk jam i shqetësuar dhe nuk është se sinqerisht po humbas gjumin për këtë, sepse kam gjëra shumë të rëndësishme për të mbetur pa gjumë. Ajo çfarë është thelbësore është se kemi bërë punën tonë. Dhe e kanë thënë. Si ne, ashtu dhe Maqedonia e Veriut, kanë thënë që kemi bërë punën tonë. Dhe kaq, është e gjitha. Dhe ne do të vazhdojmë të bëjmë punën tonë, sepse puna jonë nuk ka mbaruar. Dhe kur ata të jenë gati, duhet na e thënë. The challenge for us is to build. Por sfida për ne është të ndërtojmë një shtet evropian, institucione evropiane, standarde evropiane, ekonomikisht dhe nga pikpamja sociale, këtu në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut, në Ballkanin Perëndimor. Sepse kjo është ajo çfarë kërkojnë fëmijët tanë, e kjo është ajo çka meritojnë vendet tona. Më pas, nëse mendosin që të ecim më përpara në proces, jemi shumë të lumtur. Nëse jo, sinqerisht, nuk jam i palumtur. I would not say Bulgarian attitude. Unë nuk do të thoja qëndrimi bulgar. Çdo vend, çdo shtet në bashkimin evropian mund të ketë momentet e veta të shkëputjes nga pjesa tjetër e familjes së bashkimit evropian, por siç e tha Zorani, kjo nuk ka të bëjë me Maqedoninë e Veriut dhe Evropën, kjo lidhet me Maqedoninë e Veriut dhe Bullgarinë, kaq e thjesht. Dhe kjo është arsyeja pse kjo është një përvojë e tillë. Megjithatë, mendoj që unë dhe Zorani jemi lexuesit më të mëdhenj të Samuel Beckettit në pritje të Godos. Por, në të kundërt të krijesave të Samuel Beckettit, Vladimiri dhe Estragoni, ne nuk po presim, ne po ecim përpara. Ne po shtym gjithmonë më përpara për ta bërë jetën e popujve tanë, jetën e vendeve tona më të mire, për ta bërë Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë shtete evropiane me standardet e një vendi anëtar. Në rregull? Pra, çfarë mund të bëjmë më shumë? Ne e duam Bashkimin Evropian. I duam të gjithë. Ata na thonë që na duan, po nuk janë gati të martohen. Në rregull, ne shijojmë lirinë derisa të martohemi.